Për të dytën javë më radh, parlamenti u bllokuar për 7 orë, ngritja e Komisionit të Reformës Zgjedhore sërish u shty. Zoti ndoka, do lironi salën? Atëre, jemi në kushtet e paragrafit fundit të nënit 66, seancën e deklaroj të mbyllur, seanca tjetër hapet nesër në orën 8:30. Ashtu si në seancën e kaluar, shkaku bë rregulloria e parlamentit. Gjithçka nisi në momentin që në foltore ishte Sali Berisha, e opozita pretendoi se kryeministri Edi Rama e ofendoi atë. Për këtë arsye, deputeti Noka ka kërkuar fjalën për procedurë, e drejtë që nuk i është dhënë nga kryeparlamentari Ruçi. Pasi Noka ka refuzuar të largohet nga foltorja, kryetari i parlamentit ka marrë vendimin për ta përjashtuar nga seanca plenare. Pasi të kam dhënë vërejtje 3 herë, detyrohem të aplikoj neli përkatës, të cilën e komunikoj, përjashtohesh në seanca e sotshme flamur Nokën. Pavarësisht vendimit të kryeparlamentarit Ruçi, demokrati Noka nuk është larguar nga parlamenti, duke çuar në shtyrjen e seancës plenare. E ndërsa kuvendi nuk funksiononte, të gjitha replikat politike u shvendosën në oborin e sallës ku zhvillohen seancat plenare. Zoti Noka u çua për të kërkuar zbatimin e rregullorisë, sepse gjatë kohës që zoti Berisha fliste në foltorin e kuvendit, Edi Rama përdorte fjalor të ndyrë, jo atë që raportoni ju. Fjalë të tjera të ndyra që edukata nuk më lejon t'i them. Nëse në moment caktuar më ka dalë nga shpirti një shprehje në përdhëm, siç e thatë ju, kjo nuk është një arsye për të kërkuar pezullimin e punimeve të parlamentit. A është një konstatim i sakt? Kjo është çështje që le ta gjykojnë tjerët. Po ju e dini shumë mirë që edhe ju me njëra tjetrën, në moment caktuar kur dëgjoni çuditëra, mund t'i thoni njëra tjetrës, ore mos ka rrjedhur gjë. Sipas Bashës, ky është fundi i parlamentit, por për kryeministrin Edi Rama, koha kur rregulloria nuk zbatohej ka marrë fund. Dhe asgjësimi i debatit parlamentar do të çojë në krizën më të rrezikshme të demokracisë në 27 vite. Ne duam me çdo kusht ta evitojmë këtë krizë. Ne duam me çdo kusht të evitojmë shqiptarëve dhe Shqipërisë koston e një përplasje. Por ajo është e pashmangshme nëse Edi Rama dhe masha e tij Gramoz Ruçi e kanë vendosur qeverinë të dalë nga votat e krimit në një kurs përplasje me aspiratat e shqiptarëve për një vend të lirë nga krimi. Ka filluar një proces vetpengusi opozitës që kërkon debat dhe s'bën debat, kërkon diskutim dhe blokon foltoren. Është një opozit pa kok, është një opozit pa vizion, është një opozit pa program, është një opozit pa skuadër, është një opozit pa përgjegjësi. PD dhe LSI mblodhën edhe firmat për të kërkuar përjashtimin e kryeministrit Edi Rama për shkak të fyerjeve ndaj ish-kreut të PD-s Berisha. Por kryeparlamentari Ruçi vendosi ta hedhë poshtë kërkesën e tyre.